Të hënën i 16 tetorit, sytë e gjithë Evropës do t'i drejt Tiranës, e cila mirëpret samitin e procesit të Berlinit, për herë të parë, jashtë kufive të bashkimet evropian. Në kryeqytetin shqiptar do zbresin liderët perëndimor nga presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, dhe presidenti këshillit evropian Charles Michel, kancelari Gjerman Scholz, vëndit cilit iniciui procesin e Berlinit dhe presidenti francez Macron. Këshilltarja kryeministrit Odeta Barbullushi zbulon për Report TV miqt perëndimor që do t'jenë mes të ftuarve të samitit, mes të cilve që pas ftojes me kryeministrin Rama, bërin për herë të parë Albin Kurti, ndërsa Serbia do të përfaqësohet me kryeministren Ana Brnabić. Ne do kemi liderat të gjithë vendeve të Ballkanit perëndimor, vendeve anëtare të BE-së që janë anëtar të procesit të Berlinit që në fillesat e tij që në lançimin e tij në 2014-ën, përfshi këtu Italinë, Austrinë, Poloninë, Bullgarinë, Slovenin, Kroacin, më së fundi Greqin, pashtu Mbretërinë e Bashkuar. Dhe për herë të parë do të kemi dhe liderat e vendeve të cilat janë kufitare me rajonin tonë. Dy do të jenë momentet më të rëndësishme të diskutimeve, zgjerimi dhe situata gjeopolitike, mes të cilave dhe tensioni brenda rajonit, ai mes Kosovës e Serbisë. Në kontekstin, po themi, të disa momenteve të rëndësishme ose kyçe për sa i përket politikës së zgjerimit, e dyta dhe që është shumë e rëndësishme, është dhe momenti, po themi, që po kalon rajoni sot dhe i tensionimit mes palëve, kryesisht mes Kosovës së Serbisë, por ne presim patjetër të kemi edhe një diskutim gjatë drekës. Dy ditë para mbajtjes së samitit, Barbullushi zbuloni dhe marrëveshje që pritet të miratohen që do të çojnë përpara atë që këshilltarja e kryeministrit e quan konvergjencë ekonomike mes Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimet Evropian. Duke shkuar drejt implementimit të plot të asaj që ne kemi quajtur korridoret e gjelbra të tregtisë dhe transportit, marrëveshjen për njohjen e kualifikimeve profesionale, janë katër profesione të reja tashmë, që i shtohen profesioneve të marrëveshjes në shkruar vjet, në dhjetor në Berlin. Kemi kërkuar një Wi-Fi for Western Balkans, përfshirën e Ballkanit Perëndimor në hapësirën evropiane të pagesave bankare apo pagesave dhe elektronike. Punimet e samitit të Berlinit do të nisin të hënën në orën 11, kur shefi i qeverisë Rama do të presë në bulevardin përballë kryeministrisë të gjithë liderët perëndimore ata të rajonit. Më pas punimet do zhvillohen tek piramida në dy sesione, ku fjalën hapëse do ta mbajnë Rama, kancelari gjerman Scholz, presidentja e KE-s von der Leyen dhe Charles Michel. Në orën 12 do të nisin punimet e sesionit të parë, ku do të diskutohet mbi integrimin e rajonit në tregun unik dhe përmirësimin e konvergjencës me BE-n. Në sesionin e dytë do të diskutohet bashkëpunimi për investime në fusha të ndryshme, ndërsa në fund do të ketë një konferencë të përbashkët Rama Scholz von der Leyen. Punimet e samitit përmbyllen me inaugurimin e Kolegjit Evropian dhe qendrës TUMO, piramidës së transformuar, ku edhe do të mbahen punimet e samitit. Samiti i Berlinit do t'i kushtojë shtetit 51 milion lekë.